se gjinia e individit nuk ka... Si pas rezultateve të këti ulumtimi, njëre ndër indikatorët kryesor që po ishtyn qytetarët e migrojnë janë kushtet jetësore, por Arjana Logja nga ky grup tha se nuk është vetëm faktore ekonomik shkakiikjes, por dhe humbja e besimit të qytetarëve ndaj institucioneve. Si pas rezultateve të anketës së vitit 2014, përqindja individve, cilë kanë shprehur gatishmëri për të migruar në njërën nga vendet e BE-s, ka shënuar një rritje prej 26% në krahasim me vitin 2012, që përkatësisht është rritur nga 34% në 43%. Kështu që ikjet masive, cilat ne i kemi parë kohëve të fundit, tregojnë që Kosova po eksporton pasuri dhe ky proces do të jetë proces varfrues për Kosovën. Po ashtu duhet theksuar se ky migrim nuk është vetëm si rezultat i kushteve apo faktorëve ekonomik, por ne mendojmë se njëkohësisht është motivuar nga mosbesimi i qytetarëve, karshi çështjeve politike. Antarët e grupit për studime juridike dhe politike i rekomandojnë qeverisë që të hartojë një fushat vetëdijsuese për qytetarët lidhur me pasojat që mund t'i sjellë migrimi. Rekomandohet të shfrytëzohen më mirë mundësitë për punësim sezonal. Pra qeveria duhet të përmirësojë dhe të zgjerojë marrëdhëniet me vendet e BE-s, të cilët kanë nevojë për fuqi punëtore me kualifikime të ulta dhe të mesme. Andaj Ministria e Arsimit duhet të ofroj shkollim profesional afat shkurt me antë se cilës adresan kërkesat e shteteve të BE-s me të cilat Kosova ka apo dhe të nënshkruaj marrëveshje për punësim sezonal. Bazuar në këtë analizë del se individet të cilët i takojnë grup moshës 25 deri në 34 vjeqar kanë nga dishmerimet të lartë të migrojnë, ndërsa ata të grup moshës 65 vjeqe më shumë kanë nga dishmerimet të ullët të migrimit në krasim me grup moshën 15 deri në 24 vjeqë. Hulumtimi i grupit për studime juridike dhe politike në zirë në pas të rajonet me përqindje me të lartë të qytetarve që kanë nga dishmeri për të migruar, janë Peja dhe Prishtina, ndërsa qytetarët të rajonit të Prizrenit dhe të Ferizajt kanë me pak prirje për të migruar.